Zonja dhe zotërin, përshëndetje, jemi në këtë mesjavë dhe flasim për një sport shumë të veçantë, për sportin e aeronautikës, Albania Open, e cili ka filluar në Bregdetin Shqiptar, në qytetin e Vlorës. Kemi dy të ftuar sot këtu pilot, Gezve Izaj, përshëndetje, mirë mbrëma, mi së erdhët në Ora News. E Klodi Reka, përshëndetje, një tjetër pilot, matën me orë fluturimi. Dhe jo me vjetërsi pilotë. Si përshkon në kamenati? Shumë mirë. Ka filluar? Po, kam fillu me një pjesëmarrje të jashtëzakonshme, do më thënë, nga kemi 120 pilot nga 16 shtete ndryshme. Ata tashme janë në Vlorë, ne do të tentojmë të shkojmë në Vlorë që të shikojmë fillimisht pilotët dhe organizatorën qytetin e Vlorës, është dhe gazetarja Luna Merasani. Luna, përshëndetje. Të përshëndes Alpin, jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë nga qyteti i Vlorës, pikërisht nga kupa organizohet për të disatën vitravazi, kthyer tashmë në një traditë për këtë qytet. Ky kampionat i bukur që është edhe një fat që e kampionatit dhe në parashut dhe në vetë. Natyrisht, Luna, natyrisht është një event shumë interesant ku janë shumë pilotë nga shtete të ndryshme, nga 18 shtete, cilët janë atje dhe kanë krijuar një atmosferë interesante. Pa tjetër. Në fakt, paneli im përbëhet është interesant dhe në fakt do të mundohemi që të transmetëm të gjitha ato që farë ndodhi sot, por dhe në ditët në vijim, deri ditën e shtunë, ku do të kulmohet me mbrëmjen festive dhe me ndarjen e disa çmimeve të rëndësishme. Unë kam kënaqësinë që të kem në panel, thjeshta për t'i prezantuar, por më pas për të nisur dhe një bisedë pse jo, është zonja Violeta, sekretarja e përgjithshme në Federatën e Përgjithshme Nacionale tashmë të fajt. Good evening, thank you for being here. Thank you very much for inviting. I'm very glad that National TV supports Air Sports. Po, që ndjet shumë mirë që është këtu dhe i vjen mirë që televizionet të tilla në fakt mbështesin sportet të tilla, sepse Radio Televizioni Ura News është media partner në organizimin e gjithë këtij aktiviteti për më shumë se 11 vite. Edhe ne e përshëndesim nga Tirana. We say hello from Tirana to you. Thank you very much. And I wish that tomorrow Albania will be success in Eurovision contest as well as in paragliding pre-world. Juron fat edhe Shqipërisë nesër në këngën fajtruese në Eurovision, ashtu si kurse juron fat edhe për fajtruesës në këtë kampionatit botëror. Faleminderit. Thank you. Kam kënaqësi të kem Alket Islamin, është drejtori i përgjithshëm i Albania Open dhe njëkohësisht organizatori prej vitesh tashmë i kthyer në legjend. Sa herë ne themi parashutën, ajrin dhe aeronautikën, më njëherë na vjen mendja Alket Islami. Mirëmbrëma. Dhe nuk e di kur kanë ikur studia ato, se u nisën shumë vonë nga Vlora dhe pas kanë shkuar direkt as në shtëpi nuk kanë ikur më. Ata ato dy që ka sulçi aty. Megjithatë ju faleminderit një herë, sepse unë e tha dhe Violeta, e tha shumë mirë kjo që si i bëndhe për shtypje, ndoshta që në televizionet tila, për krajnë sportet tila, se janë sportet që po hynë firisi dhe ka nevoj për mbështetje. Kjo ndodh me ne, bashkëpunim me ju. Kështu që e sukses. Sidomos ku bëhet fjala për sportet të tila dhe për promovimin e vlerave, sidomos ku bëhet fjala për Shqipërinë. Kam kënaqësinë në anën time të djathtë të kem dy sportistë, dy pilotët, të cilët janë shpallur më të mirët ndoshta për disa vitesh, por edhe në këtë fazë të parë, në raundin e parë që ka përfunduar sot, është djali nga Kosova, Hizri Gubetini, është piloti i cili ka arritur rezultatet më të larta nga ekipi kosovar. Shëndetje Nino, falënderit. Faleminderit juve. Dhe është Hedi Zani. Silian Zani, mirëmbrëma. Je shpallur ndër pilotët më të mirë shqiptar. Po, sot po, nga dy raundet që kemi zhvilluar, raundi i dytë nuk është zhvilluar akoma nga gjithë pilotët. Unë kryesoj nga pilotët shqiptar. Se kjo thjesht një prezantim për të njohur më nga afër se këtë të kemi në panel dhe si thjesht ndoshta pak a shumë prirja gjithë diskutimet tona, si e lançuam që do të flasim pikërisht për këtë zhvillime e për këtë kampionat kaq të bukur, qiellin blu dhe ngjyrën së qytetit të Vlorës. Duke di sulse nëse ne do të vazhdojmë bisedën këtu apo do të kemi një ndërhyrje nga juve në Okej, ne do të vazhdojmë, por unë do doja që të pyesja Alketin sot është një ditë që reshjet e shiut kanë qenë prezente. Në situata të tilla çfarë bëhet nesër? Do të kemi fluturime, do të kemi sport. Ka nisur reshjet në qytetin e Vlorës pikërisht pasi përfundoi edhe dita e aktivitetit
jemi në mes të fazës së dytë raundit të dytë. Nuk e di sot në të tilla situata kur ka shi dhe rreshtje, çfarë ndodh? Do të zhvillohet kampionati? Sigurisht që kur ka shi dhe rreshtje nuk më fluturohet, por ne jemi nesër me shpresën që të paktën të rregullohet koha, mos dalin ato parashikimet që kemi nëpër telefonin e gjithë. Mirë, po shpresojmë që nesër nëse do kemi shi, do kemi atë planin B që do jetë turizmi dhe pjesa e vizitave në disa vende që kemi menduar, qoftë Mënastiri i Ardenitës, i Mosali i Zvërnecit dhe apo ndeshje basketbolli në pallatin e sportit të Vlorës. Pra do bëjmë disa gjëra të çuditshme, shumë interesante që ti mbajmë. Në nuk është kollajt mbash 100 sa vet, pa fluturim, sa këtu vim për kënaqësinë, për hobin, për fluturimin. Dhe... Mirë, ne po kthehemi nga darka e Panajas, na lap në gjysë darkën, ne edhe me vrap, sepse edhe miqtë e mi kanë udhëtuar nga Tirana, nga Vlora deri në Tiranë, kështu që ato kanë ardhur direkt në studio atje. Okej, okay, Alket ato tani atje po the frame, edhe ato të Panajas kishin bërë një gjë interesante, ishin marrë grupin polifonik të zonës, pra që një atmosferë shumë interesante. Ky është derivati kryesor, siç e tham dhe para ditë, i Albania Open, i gjithë aktiviteteve që bëhen për promovimin e Shqipërisë, turizmit dhe sportit. Pra promovohet, emancipohet etj. Etj. Shumë. Ishte, ne thamë u të shmëndë Albania Open, sepse ishte 111, do më se numri i fundit, më mbrëmë ishte 111, 1-1-1. Pastaj me kërkesën e stafit tonë, u shtëpon dhe 2-3 pilot që edhe në vonë, dhe shkoj ke 115. 115 pilot ishte shumë e... Logaritë nuk u mbyllë roundi i dytë, sepse ishte shumë gati e madhe e roundi të parë, gjysma e roundi i dytë përfundoi. Me rezultatet ishin fantastike. Do më thënë, quna që kënë kratë djetë, nuk ka komend për Izri Gubetinin, sepse është një kampion me vlera, është një vlera shtuare e qelit Kosovës dhe qelit tonë, po dhe trinës, si Siliani dhe tjerët, po hecin fort në rrugë që shkon drejtë suksesit, se nuk qonë vënd tjetër. Që ka kryu kampionat në sajt në konsolidimin e një përmëri. Normalisht, Leon ka i malë në organizimin e kampionatit botërorë, World Championship në 90, që është vitin tjetër. Pra, edhe formula e këti viti është Albania Open World Cup pre-95 World Championship. Pra, jemi në tre derivime të aktivitetit. Por, zonja Violet është këtu për së parë se ku janë mangësit dhe të mirat e aktivitetit. So, you understand Albanian? Alket. Yeah, I started. Yes, I know. Nga Sulqe, po Sulqe. Luna. Po? Do desha që ta pyes Alketin para se të shkojmë te zonja Violet dhe nesër do jenë në tokë, nuk do jenë në qiell, natyrisht, dëshirojnë bukuritë shqiptare nga një pozicion tjetër. Sepse këta njerëz gjithmonë vetëm fluturojnë, aty e ndjejnë më shumë kënaqësinë. Megjithatë, unë do doja t'i thoja, sa e njerëz mendohet në kampionatin botëror që të vinë në Shqipëri? Është një event shumë i madh, shumë i rëndësishëm që do të vinë në vendin tonë. Sa pilot mund të vinë nga sa shtete të ndryshme dhe çfarë do thotë kjo për ne? E njëjta pyetje është për zonjën Violeta, po pas Alketit. Patjetër. Në fakt do ta përshëndroj pak vëmendjen, ashtu siç është edhe pyetja nga studio, për sa i përket kampionatit botëror. Ndërsa si pritet, cila do të jetë pjesëmarrja, nga sa shtetet botës, sa pilotë mund të jenë prezant në këtë kampionat? Të them që ne jemi ngopur me shifrat më dha, nuk dua që të rastem përmburje për organizimin vetë të aktivitetit në vite, po nuk e dia mund të ketë më tepër pilot, ndoshta vitin tjetër apo do jenë kaq. E rëndësishme është dhe ne jemi mësuar me këtë lloj fluksi, pak a shumë, dhe i marrë gjitha masat gram që këtu nuk është parë pa. Kjo që kemi të vitë është një hatë do bëjt vitin tjetër. Vitin tjetër që dhe jetë një gjë që çdo gjë do filloj nga zero dhe puna për këtë do filloj që në muaj në korik. Kemi lënë vetës një muaj pushim që dhe jetë qeshori dhe që nga një koriku, ne do jemi të përqendruar për kampionatin botëror. Për kampionatin botëror që do jetë një nga eventet më të mëdha të sportit, pak në sportit të fluturimeve ose të sporteve të reja në Shqipëri. Një të përqendruar për zonjën
Violeta, what about your first expectation about the World Cup? About pre-world championship is very good. It's very good. I'm very happy. I'm very happy to meet Kat and see so many enthusiastic people. Exactly, FEI, which is the federation who supports kind of person. The energy for the international community to bring it in the country, to show the place, to make, to show the world, the country, beautiful place for flying and connect the people. Connect the people together through the air on the earth. E vjen mirë që në fakt organizimet të tilla bashkojnë njerëz me energji, njerëz që duan suksesin dhe sidomos njerëz të cilët kanë energjinë e duhur për të qenë në vendin e duhur, ashtu siç është edhe ky qytet Vlora, por mbi të gjitha për të qenë bashkëpunues me njëri tjetrin dhe për të njohur njerëz të rinj. What about the next year World Cup? The next year World Championship will be in Albania and in Vlora and it's now is very good. So we do not, we even like, no, we're waiting for next year with surprise. What can be better? Të njëjtën gjë ka pohuar edhe zonja Violeta, thotë që sërish Kupa Botërore do të mbahet pikërisht në qytetin e Vlorës, por duket se këtë vitin tjetër, pra këtë herë, kjo kupë do të sjellë shumë rrisi, gjëra që nuk janë parë asnjëherë më parë pikërisht nga qyteti i Vlorës. Kjo është interesante, absolutisht, po, Luna. E do të thënë gjithë në Albanian. I was just translating what you said. Okay, so I'm really very happy to be here and many pilots. We have 114 pilots competing here from over the world. And pilots who wants to attend, but there was no slot, so pilots are competing to come here. Luna, I'm very positive about that place and this Luna, do doja ta pyesja zonjën good job of the Alcat and the team who's working here. Very passionate about the sport and we love it. Lërson punën e Alcatit dhe gjithë stafit për të sjellë ndoshta me dëshirë dhe me entuziazëm më të madh këto pilotë në Shqipëri. Do doja ti bëja edhe një pyetje Luna, po cila është mendimi i sekretarit zonjës Violeta për cilësinë, cilëtetin e sportistëve shqiptar, e pilotëve shqiptar për teknikën e fluturimit. What do you think about the quality of good. Actually, I may talk about general quality of the competition. It's amazing that 35 pilots competing between the 10 centimeters. It's very good result. It's very good result. Rezultatet shumë të mira, në përgjithësi Shqipëria ka arritur që në fakt një performancë shumë mirë dhe vjen mirë që në 35 pilot kanë pasur një diferencë shumë vogël midis tyre. An Albanian team, Albanian pilots showing the best what I see. They are quite new in the international field, I would say, the team, Albanian team, but they start like a fire. Fakti, ato janë të rinjë, thot, në këto organizime, por duket se që në fillim unisën si zjak, pra, startuan me një herë dhe duket se kanë arritur rezultatet bindshme. So I just wish for next year, for a medals of the World Championship, that they would stay in Albania, at least one complex, the next, of course, for Lithuania also. Shpresojmë thotë që vitin tjetër të shohim vërtet rezultate të larta nga ekipi shqiptar, edhe pse zonja Violeta është nga Lituania dhe sigurisht që do të bëjë entuziazëm, do të bëjë edhe ajo tifon e saj për ekipin nga Lituania. Okej, dhe një pyetje djemve, për djemt një pyetje, kush ka shikojnë favorit për të dalë kampion, për të shpallur i pari në këto gara? Në fakt të dy janë më të mirët në Shqipëri dhe në Kosovë dhe sa na vjen mirë që kemi dy përfaqësuese aq edhe themi që di duam të dy në fakt në finalet dhe në kupën e botës. Nuk e di cili nga ju mund të ishte më favorit. E di që nuk është pyetja e duhur në këtë moment, po si e shikoni ju? Në kupën e botës në vitin e ardhshëm. Por edhe fitues në këtë kampionat tashmë. Atëherë, këtu kemi dy federata të përbashkëta, që është një kampionat që bëjmë së bashku në një kulm, me të tjerë këtin që e bën një punë shumë më palonshme, kështu që shqiptarët e kemi një kampion, edhe atë ndalim të pasaj fitues, kurse në garën botërore, edhe atë ndalim si rang botëror me pikët tjera, kështu që kemi dy loj garës, edhe këmëtarë edhe ato internacionalit. Në kjedin
ato këmptare, jenë tri garat e fundi që i kemi ba. Shumë, po dojë, e të shumë luar. Si ke shumë vite, Jonate, e shpallur gjithmonë piloti më i mirë i Kosovë. Për të thotë për ty kjo dhe për sportin veçanërisht në Kosovë, për aeronautikën? Për herë të parë kur ka marrë në Shqipëri në 2003, në tako me njëri më të nësë për arë futurikët islamën dhe nga ajë moment nuk jenë ndarë kur asë njëherë në gara në Shqipëri, Albani, Open, që nga 2005 në Kosovë jenë gjdo vjeti si sportisti më i mirë i Federatës Aeronautikës të Kosovës, që është viti 19 që jenë piloti më i mirë në Kosovë, edhe më atë piloti. Kalla, rritive të fuën, në fakt, si profesuës si këtë një renditje shumë favorizuese, përse për këtë round të përstot. Po, po, hanë, edhe ne sot kemi arritur shumë rezultatet mira, ke ishte 2 cm dhe 4 cm, që është shumë afër qenë. Po, përse për këtë Shqipëris? Round i parë, për ne, nuk ishte dhe ashtë mirë, por në përfundim të round i dytë kemi të katër pilotët e ekipit tim, kemi patur rezultate shumë të mirë, që përfundim të round i dytë do kemi një renditje akoma më të mirë se round i parë. Pasi që i zhvillurit si pilotët më të mirë, në fakt falaritjeve tuaja kjo gjë, a ju arrit përgjithsinë që ta përfaqësoni drejtësisht si Shqipërinë ashtu Kosovën deri në Kupën e Botës? Pa tjetër që po, po bashkë me pilotët e këtëme duhet punojnë fort që dhe kadrë, në sen që të arrinë ditë shka në këtë. Pasaj? Luna? Si... Po su që? Do doja që të pyesja dhe ditë shka, sepse eventi i madhë natyrisht është kampionati botëror që do të vijë vidin e ardhshëm, zonjën Violeta. Si do tjetë kjo kampionata? Do tjetë një publicitet, një reklame madhe për vëndin tonë? Me qënë se dhe transmitimet e ora një si partnership me Albanian Open ka qënë të një pas njëshme dhe ka pas një bulim intensiv. A do të përbëj kjo një shtys për turizmin në Shqipëri, për tua që mund të vizitojnë vëndin tonë? Tjetër, në fakt, vjen një pytje interesante, I will translate in English, about the next year World Championship for World Cup in Albania. It's nice to promote Albanian, to promote it is like to all the world. It is actually, and the World Championship is the highest mountain peak because it's more than 10 years in the Vlora World Albania Championship, and Albania Open competitions are being held. So this is like a award for a country, and this is big opportunity, of course, to promote country. Në fakt, të shpika më lartë e një maje për të ngjitur, një maje mali, në fakt, është ende dhe aktiviteti që po mbajt tani dhe kjo kup organizuar që të të kupë. Një nga arsyet edhe mënyrat e promovimit, Albanian Open e ka bërë këtë gjë prej më shumë se 10 vitesh dhe shpresojmë që kjo gjë, sidomos kupa e botës, do të rrisë akoma dhe më shumë interesimin, por pse jo do të zhvillojë edhe turizmin, sidomos të qytetit e Vlorës, qytetit mikpritës, që do të mbaj organizim. Mirë, Luna. I have been myself, I have been here 10 years ago, 2006, I first time visit Albania, and I am happy. Kërë të parë kam qënë në Shqipëri para 10 vitesh. And I'm very happy that this country is moving to the right direction and everything is changing. Jënë mirë të që Shqipëria po lëvizë në drejtimin e duhur dhe gjdoj gjë po ndryshon për mirë. And for myself, reason to come here is the paragliding. So this is the evidence that really this kind of competition promoting country very well. And we have more than 100 pilots from different countries here. So, and they giving the messages to the Facebook, to the social connection, to the telephone for the friends, and it's visible. Your country is the peak of attention because of this sport and this competition. E si e kryesori që unë jam në Shqipëri, është pikërisht për parashutizmin dhe për këto kampionate, por duke qënë se ne vim këtu, edhe postojmë në rrjetet tona sociale, apo në përmjet telefonit, njoftojmë miqë tanë edhe ato familjarët të cilët i ka në vëndet ndryshme të botës, dhe faktisht që janë bi 100 pilot nga e gjithë bota në Shqipëri, dhe thot që është një super promovim i Shqipëris. Oke, Luna, doja dhe një pytjet fundit për Alket... Po, pa tjetër. Për Alketin natërish Albania Open dhe jo vetëm sportisti më interesant. Ikonë të Albania Open.
organizatori tashmë, sa e vështirë është që të sjellësh një kampionat botëror në Shqipëri, Alket? Sa e vështirë është të sjellësh një kampionat botëror në Shqipëri? Është një punë, punë e madhe, domethënë ka filluar që në vitin 2000 me Albania Open e parë, dhe që nga viti 2000 nuk u nda çdo vit si aktivitet. Ajsa pilotët e huaj që vinin në Albania Open në vitet 2000 thonin që pse ju nuk konkurroni për European apo për World. Normalisht nuk e kemi kërkuar një gjë të tillë jo për arsye objektive apo thjesht nuk e kishim kërkuar. Menduam që ta bënim këtë gjë në një moment por goditëm sepse bindëm kur futëm ato letrat për të bërë kërkesën për të bërë këtë aktivitet. Patëm vetëm Kinën si konkurente, pastaj u bashkua dhe Gjermania dhe lufta në Beograd ishte shumë e fortë. Ishte shumë e fortë sa që e kuptoi dhe Violeta tani që me gjithmeni ishte e fortë, sepse kur ka në votimin e fshet, kur hiku Kina dhe pastaj në votimin e dytë të fshet, do dilte fitusja, hiku Gjermania, jam quar në këmbë dhe kam parë ke sytë e Violetës, dhe më thënë një busqeshe dhe ishte një gëzim që nuk mund të përshkruhet. Ishte një nga ditë më të bukura, sepse ta marrësh, është maja e malit, e tha shumë mirë Violeta. Kështu që normalisht është epiqendra. Vlora do përmendet gjithandej siç po përmendet. Njerëzit vinë dhe hikin këtu për fluturime, ne nuk e dim kur vinë, kur hikin, po ama vinë se kanë qenë. Kjo është e rëndësishme. Ne japim këtij qyteti atë që e meriton, ne këtu e filluam, dhe këtu do e vazhdojmë dhe këtu nuk do mbaroj kur. Ne nuk do jemi, do jemi breza tjerë, po ky qytet ka nevojë dhe e meriton të ketë sinjalistikën, logistikën, të gjithë infrastrukturën për kampionate, për evente, për rinin, për gjithë. Po bëhet take-off i ri Llogaras, do bëhet take-off i ri Kaninës, do rregullohet plazhi, pjesa e Lungomares aty ku do ulemi, të gjitha këto janë infrastruktura, janë stadiume që shërbejnë për emancipim dhe për kampionate. Pra, është një industri që nuk mbaron dhe ne jemi në pjesën që jemi në tranzicionin e madh të rregullimit të gjërave. Menadi Botror, por Championship-i do jetë një motor i ndryshimit të madh të infrastrukturës. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, vitin tjetër do shikoni një landing, një vend ulje të gjelbruar, ashtu siç është në Moket. Të shikoni një vend fluturimi lartë që shkohet dhe me një veturë, të shikoni një vend fluturimi llogara super dhe një vend ulje, sepse duhet theksuar që vitin tjetër futet në punë dhe Himara. Pra, 3 ditë të kampionatit botëror që është 10 ditë, do jenë në zonën e llogaras, sa aty ajo është për lajon dhe pjesa tjetër do jetë në Vlorë. Pra, do jetë një miksazh i të dy bashkive. Mirë, Luna, diçka do të kulmohet në post. Luna, këtu mund ta mbyllim tashmë se duhet shkojmë edhe për reklama, sepse folëm gjatë, do jemi ditët e tjera në vazhdim. Folëm me zotin Alket Islas. Ishte thjesht për të thënë se do të jetë mbrëmja gala për të ndarçmimet. Okej, mirë, faleminderit edhe për këtë informacion. Ke nata e fundit. Më dëgjon Sulçi? Po, të dëgjoj. Jo, po ku fituam dhe një vajzë tjetër që do jetë në prezantimin e natës fundit. Do jeshin kra edhe me vajzën tjetër që do vi nga me Stelën dhe me zonjën këtu që do jeni të treja, do bëni një show të jashtëzakonshëm aty. Ne ja u besim direkt se s'kishin e vepër koment, vetëm që duhet ta thuash mirë atë. World Championship, jo World Cup, se është tjetër gjë World Cup, është tjetër gjë World Championship. Atjetër. Falenderoj shumë. Edhe ju falenderoj që ishit këtu me ne në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Shpresojmë që kemi përcjellë emocionet pikërisht nga Vlora, deri në Tiranë. O Luna, ishte moment me gjithmonë i bukur, një atmosferë kampionati, një kampionati i gjerë natyrisht. Doja të falenderoja zonjën Violeta për prezencën e saj në këtë studio të improvisuar në Vlorë, natyrisht Alket Islamin dhe djem pilotët që janë atje. Ne do jemi në një transmetim intensiv të ditë me partnershipin që ka Ora News me Albania Open. Ju do jeni në ditët e tjera, tashmë është vonë, duhet qetësoheni, të jeni gati për kampionat për ditën e nesërme. Ne shkojmë për reklama, do të jemi sërish të Luna nesër, jo sot më. Faleminderit për momentin. Falenderoj
edhe të gjithë të ftuarit atje. Shkojmë reklama. Mirë jemi në Sport Magazin, flasim për këtë event shumë të bukur që po zhvillohet në qytetin e Vlorës, Albania Open, kemi Gens Veizën pilot. Gens, ishte atmosferë interesante nga Vlora. Natyrisht ishin shumë personazhe atje që fluturojnë, shumë pilot që kanë ardhur këtë vit. Ja, zakonisht shumë. Domethënë, hera parë që po ndeshëm me, se është edhe bukur se përballesh edhe me, shikon rezultatet e tua ku ke arrit përballë pilotëve tuaj, domethënë. Në stadje, domethënë, është dhe shikon atë atmosferën që sporti bashkon jo vetëm njerëzit me energji, po edhe popujt, domethënë aty. Absolutisht, sepse janë 18 nga 18 shtete pilotë, Klodi. Po. Janë 14 pilotë femra, që është një diçka pozitive për sportin tonë. Ne vetë kemi disa vajza shumë të mira në grup. Është një eksperiencë e re sepse ne në këto ditë jemi kthyer në qendrën paktën ballkanike të paraglidizmit. Janë gjithë vendet nga ballkanike që janë ftuara këtu. Mbin rregullisht, por këtë radhë ka trajta të tjera sepse është në sfondin e një kampionati botëror. Po, kampionati botëror diskutuam edhe me të ftuarën, besoj që do të japin tjetër zhvillim të sportin vendin ton. Absolutisht po. Se do të jetë një promovim edhe për këtë sport, domethënë, se pak a shumë është sport i ri edhe për ne, domethënë. Edhe në botë është si sport paraglidizmi është relativisht i ri si sport. Mbas viteve 90, domethënë, ka startuar velat sportive. Kështu që edhe tek ne, domethënë, gjithsesi po shohim vit për vit kemi pilotë ri, domethënë, që aktivizohen me këtë sport. Sot kishte diçka që ndodhi me pilotë aksident? Aksidentet botëskla, do më thonë, pa probleme. Me një Azerbajxhan. Jo, jo, jo. Nuk... është një sport që është relativisht shumë i sigurt. Duket shumë pamje e sigur çfarë po bëjmë. Ekstrem, sport ekstrem, unë nuk e quaj ekstrem. Nuk është i frikshëm? Jo, ja, absolutisht. Qa është në atë momentin kur fluturon, është pytje për dy, nuk e di kur përgjigje, në atë moment që ti lëshohesh? Lëshohesh është një... Je, ajo, liria, dhe më duke sigur je një bot, dhe më dhe një një hapsi pa fund, dhe mundësit e tu e adrenalina, se ne jemi në kërkim të adrenalinës si personat pak të në këtë sport, dhe adrenalinën e ke pa fund, se je në një ambient pa fund, dhe ti mund shkelesh gjithmonë kufit e tu, dhe më tentosh diçka të re, dhe ky sport ti e gjithmonë këto. Nuk keni frikë kur fluturonin këto lartësi? Jo, është një sport që ka një protokoll. Dhe në qoftë se zbatohet, qoftë për anën teknike, qoftë për anën meteorologike, atëherë është shumë sigurt. Ne nuk kemi pas probleme në grupin tonë. Absolutisht. Si është konkurenca këtë vit? Si është cilësia e sportistëve? Konkurenca është e jashtëzakonshme, se kanë ardhur pilotë të shumë të mirë nga këto vendet e huaja, domethënë. Po shohim domethënë rezultate shumë të ngushta. Ky si disiplinë, domethënë, precizioni është të marrësh të shkosh në pikën 0, domethënë. Dhe ke shumë rezultate shumë të mira nga gjithë pilotët, edhe nga tanët, domethënë, po shoh një rritje tyre çunave të ri, domethënë, të Siliane që ishte në studio atje, të Jonadan Islamit, si Drit Deda, janë çuna me perspektivë shumë. Si është raporti i femrave dhe meshkujve që gjerojnë në këtë sport? Femrat kanë gati 1/10 e pjesëmarrësve në këtë sport. Por prapë është një risi, sepse është pak a shumë njëti raport edhe në vendet fëqinje që në rrethojnë, dhe mështë. Ne kemi të njëti raport në ta. Ju jeni në kontakt edhe me pilotë të huaj, cilët vinë Shqipëri, shikojnë Shqipërinë, marrin imazhet me vete në bankën e memorjes dhe shkojnë në vendet e tyre. Sa do thotë kjo për Shqipërinë? Që ata janë ambasadorët tanë për edhe në zhvillimin e turizmit, jo vetëm sportit, dhe mështë. Që japin një ikonë për Shqipërinë. Në fakt është interesante. Ne shikojmë një insert lidhur me një prononcim të Artjom Vretos pikërisht për Albanian Open. Është ky aktivitet shumë i rëndësishëm që zhvillohet në qytetin e Vlorës. Inserti ju lutem. U hap në qytetin e Vlorës sezoni 19 i Albania Open.
me pjesëmarrjen e gjerë të 115 pilotëve nga 18 shtetet planetit. Në lidhje me këtë aktivitet, flet sekretari përgjithshëm të Federatës e Aeronautikës, zoti Artjom Vreto. Është viti 19 që realizohet dhe zhvillohet ky aktivitet dhe ky kompeticion mjaft i rëndësishëm. Sot dhe në regjistrimin e këtij aktiviteti është hera e parë që numri i pilotëve kalon 115 pilotë. Janë 18 shtetet e botës që marrin pjesë, sepse përveç Albania Open, në këtë aktivitet është bashkangjitur dhe Paragliding Accuracy World Cup, pra Kupa e Botës, një nga etapat, por realizohet këtë vit dhe pre-championship, që ka të thotë përgatitoria e kampionatit botëror që do të mbahet në 2017-ën, po këtu në Vlorë. Interesant është fakti që ky është organizimi më i madh i zhvilluar në Shqipëri nga kjo federatë dhe pas kësaj hapet drita jeshile për Shqipërinë për organizimin e kampionatit botëror në vitin e ardhshëm. Jemi 11 pilot shqiptar dhe mosha mesatare mund të jetë 28 vjeç. Rezultatet janë shumë të mira sepse ne unë bëj pjesën e ekipin kombëtar në katër pilotët që janë në krye të klasifikimit në kampionatin kombëtar dhe jam shumë i lumtur dhe i gëzuar të them që pilotët tanë që janë në 25 vjeç të tre pilotët e tjerë kanë rezultate shumë të larta dhe janë konkurrent dinjitos me ata të cilët kanë një eksperiencë goxha të madhe. Pra jemi një ekip i ri edhe në moshë, çka do të thotë që kemi një perspektivë shumë të madhe për të shkuar dhe për të sjellë rezultatet në Shqipëri. Ishte edhe prononcimi i sekretarit përgjithshëm të Federatës Aeronautikës, zotit Vreto, i cili duke di entuziazmuar nga pjesëmarrja, nga kualiteti, nga gjithçka që ndodh në qytetin e Vlorës. Bregdeti shqiptar më mirë për të qenë më saktë. Është natyrshme, domethënë, me atë pjesëmarrje e zakonshme me atë natyrë të bukur që ka Vlora, domethënë, konkurrencën e madhe që po zhvillohet aty midis pilotëve është një atmosferë e zakonshme. Okej, çdo ditë ju fluturoni, nga fluturimi në fluturim, sa përmirësoni, sa zhvilloni teknikën, sa nuk e di progres bëni. Plodi. Është një sport që ka të bëjë me speedet, me veten. Është një diskutim me veten. Rezultatet arrihen patjetër duke u praktikuar dhe edhe në grup, domethënë neve edhe këto sfidat, edhe këto garat na ndihmojnë shumë sepse kemi mundësi të shohim edhe pilotët tuaj, kemi mundësi të shohim mënyra të ndryshme. Është një sport me vetveten. Pilotë ndryshëm kanë teknikë të ndryshme, fluturimi? Jo, pak a shumë kjo ka nuk kanë një teknikë të ndryshme, domethënë kjo thjesht është eksperiencën që me orë të fluturimit që tham, domethënë. Orë të fluturimit. Sa orë fluturimi duhet të kesh që të jesh i pilot i mirë? Duhet të kesh sa më tepër, domethënë. Apo është e rëndësishme që është në profesione, po pa 10.000 orë je shumë i mirë në çdo lloj profesioni. Jo, problemi për sa të ngjeshur i ke këto, domethënë mund të kesh fluturime në 15 vjet nga një orë në muaj, domethënë nuk do të thot asgjë, domethënë. Se sa të kesh shumë orë fluturimi në një kohë më të shkurtër, domethënë. Se gjithmonë sporti i fluturimeve është që i bën përpara, po nëse ti prifarkoje e lën, domethënë nuk fluturon, bën ke bërë diçka mbrapa. Kështu që do të jesh gjithmonë kontakt. Moti është determinant në këtë sport. Faktor kyç. Një mot i mirë është një fluturim i mirë apo jo? Po. Moti i mirë ka të bëjë rrethfarë me sigurinë e fluturimit. Dhe nëse ti bën një fluturim sigurt, pastaj një fluturim që ti hecë përpara sepse mund të provosh gjëra të ndryshme gjatë fluturimit. Është faktor kyç në sportin tonë. Moti dhe infrastruktura e lëshimeve që faktikisht kohët e fundit po punohet goxha dhe më thënë për ne është një lehtësim shumë e madhe. Kryesore dhe më thënë se përveç praktikës, një nga gjërat kryesore është që marim leksione, që është për motin dhe më thënë. Se moti duhet njofim zhvillime, gjdo gjë, se atmosfera është aqë këndshme për momentin, po mund të ndryshojnë gjdo moment, kështu që ti duhet kesh një urit e tuja dhe më thënë. Ju garoni, fluturoni në sportet në ndryshme, tifozët janë më pranë. Si ndonë sportet në duaj? Arrit nga ljarë, filmojnë, qëndrojnë, keni mbështetës, afrohen në zonën të duaj? Jam kurios për këta. Është relativisht nuk para i njofin shumë si sportu në Shqipëri, dhe më thëmë. Për gjithë se si, kur jemi në përkuto... Eventet ndërkombëtare. Eventet ndërkombëtare, po dhe gjatë ditëve të verës, kur jemi në plazhe, ku zbresim duke fluturu në llogara, shoh që ka shumë interes, duket që nga ato kërkesat për fluturime dyshe, domethënë që janë
në rritje të jashtëzakonshme, do njerëzit duan ta shijojnë, ta provojnë si sport. Kemi ato, vinë gjithë pyesin, si ndjehesh, qysh. Ju vet sa ofrimi keni? Do ta pibra. Ka numrin mbi 500 orë, domethënë. Është janë shumë. Janë shumë. Sportistët më me përvojë sa orë fluturimi mund të shkojë kandidatë. Domethënë që ti je sportist me përvojë, duhet të kesh mbi domethënë edhe 100 orë në vit, domethënë. Është gjithashtu shumë. Sportin botror ka pasur raste kur ka pasur megjithmonë probleme dhe ka shkaktuar trauma ky sport. Po, edhe ka ndodhur. Edhe ka ndodhur, por si të gjithë sportet me pak adrenalinë brenda, do të thënë. Janë 1% shumë e vogël. Kjo ndodh vetëm kur piloti nuk ka zbatuar rregulloren. Përgjithsisht kur tentohet për të shtyr limitet. Për të shtyr limitet, pastaj është një disiplinë tjetër që është akro, domethënë këto është më ekstrem, ajo është pjesa ekstreme e këtij sporti. Ato kalojnë në manovra të ndryshme, domethënë me vel që vërtet mund. Njëri i zakonshëm që të futet në të lloj sporti dhe të afrohet, do të fluturoj, për sa kohë mund të arrijë që të fluturoj? Përveç pasionit më që do. Në qoftë se ka me pasion, se kjo ka të lidhë me pasionin normalisht, se do ushtrohesh më tepër. Besoj për një muaj, dy muaj del në fluturim, por nuk quhesh pilot prapë. Je gjithmonë në komandën e instruktorit me radio për fluturimet e para gjithmonë. Nuk e njeh këtë meteorologjinë, domethënë pa njoft meteorologjinë ti mund të shkosh te pika fluturimit dhe ngjelesh të fluturohet sot apo s'fluturohet. Nesër i do fluturoni? Nesër është shpresojmë fluturojmë, po koha është duhet të disfavor tëm, domethënë. Pas nesër me siguri. Do jeni atje në qiell. Do shkojmë. Mirë, shkojmë të shikojmë një sert, sepse futbollin e kemi lënë pak pas dore sot, sepse kryefjala ka qenë Albanian Open që zhvillohet në Bregdetin Shqiptar. Shikojmë një insert lidhur me Komisionin e Disiplinës, i cili ka marrë masa për rregullimet të futbollit shqiptar kohët e fundit. Inserti. Dorë e hekur të Komisionit të Disiplinës ndaj Korabit dhe qendrëmbrojtësit të Tiranës, Gentian Muça. Pas dhunës së rënë në stadionin e Peshkopisë, disiplina ka vendosur që Korabi në edicionin 2016-2017 të mos zhvillojë asnjë ndeshje në stadionin e vet. Pra për një edicion do të luajë takimet larg shtëpisë. Ndërkohë që zyrtarët e Kastriotit Gazmend Vogli dhe Alban Vogli janë përjashtuar 12 muaj nga çdo stadium i vendit. Për të shkoputur një moment nga dhuna dhe për të kaluar tek Tirana, vërtet drastike masa ndërmarrje nga Komisioni i Disiplinës ndaj një prej lojtarëve kryesor të kësaj skuadre. Gentian Muça është pëzulluar për 12 muaj për shkak të koreve që intonoi duke ndezur tifozëri në përfundim të derbit. Këto kore janë cilësuar si nxitje të urrëties. Për të rikthyer tek dhuna në stadiume, klubi i Pogradecit për shkak të akteve të rënda të kryera nga lojtarët e skuadrës dhe zyrtarët e klubit ndaj futbollistëve të luftëtarit, dënohet me zhvillimin e 4 ndeshjeve pa praninë e spektatorëve. Ndërkohë që dy lojtarët e Pogradecit, Vangelis Zguro dhe Hermes Shkulaku, janë ndëshkuar me 6 ndeshje pezullim secili. Për sa i përket dy zyrtarëve të klubit liçenor, Altin Prifti dhe Elton Klogjeri, masa e ndërmarrë ndaj tyre nga ana e Komisionit të Disiplinës është 10 ndeshje pezullim. Me informacionet nga Komisioni i Disiplinës kemi arritur në epilogun e emisionit sot në Sport Magazinun. Do desha të falenderoj Gjens Veize, pilot, i cili ishte me ne, do të fluturoj në ditët në vazhdim në Albanian Open. Falenderit Klodi Reka, ju uroj suksese në ditët në vazhdim dhe shpresoj që të keni një vend sa më të mirë në këtë kampionat. Falenderit e ju që në ndoqit. Atë në mirë.